Ma si cuce? Co? Ma è mia? Co è mio fondente. Ma mi la faccio sì? Cari che tu faccio sì, mia. Mi trovamo. Io scai mi. Co è mio fondente. Femit. No. Social. Mia, mia. Vedi? E dove è mia? Ma non esamo, non c'è sicuro. Fondente ciò. Io c'è tanto stire po' qua, io ne comu a io. O c'è tanto, so l'esempio, non è mani pane salò, so se compri la sua. Oh, ma io, c'è, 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 Qëfar qëllimi thashti mua ma bune me mshu vetit me kuri thash
nuk kam ma keq. Me pëshu t'i kushta, thash, ku ma kone, dhjet ati, a gjitha jetë t'i mshu të vetë vetit me gurë. Aja bona o qëron. Unë e s'kam, unë e di vetin tash, a i ku mshu me gurë e jo. A u konë qështu? A shtu, konë. Dhe, që tu thash, a i jemi thash 30 vetë, 30 vetëm që kë, aja bona. Që tash me hi thash, një shko thash. A si njoni thash nuk muni me moj thash me kapë automatin thash me gjytë në tonë. Aja bona. Thash unë ju njoj juve, se ju këti një ty bashkonin thash me shkohu, thash e knina thash para qipin thash këshum. Aja bona që shtu? Aja shtu, po. A ma bona në atë isopinjës, që e bëtë e në isopinjës, me kamion zonë që shi? Po bre, që me të tjave unë e Po, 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 po. A gjitha ma së forë qëtu ta, se t'kesht ato është me njëve, thash. O ti djarë unët një tyje, thash. Po? Ti tash se nëmë tutish mu, jo ti tash po kajtë mu qukë tash ju mu se nëmë tutit. Aja ja bona që shtu poshë për mije. Ja, shtu fove që tu. Nëse jëmë t'ju rejt, thuj, ja gjithë jë t'ju rejt. Jo, jo, jo. Dvartit, të gjithë në dvartita. E, a ki mujt me morë vesh, për qëfar arsye, sa a tha, qështë kë nëpi kuqit. Po? A tha në ty jës të morim, tha, se ti ta nashtish njeve me zorë me luftëvoj. Po? A tha poshë të minjen. Po, ashtu, po. Nëse jom të rrejt, tuj po rrejshën që. Po, bre, jo, sa. E le morë atë u s'ka, ati me thomë që t'i shka. Ashtë pak. Qa ashtu? Po, të vish, të gjitha, në përzen, thonë dhe këmë e thonë. E jo, a... Po, të vish, në shkem bashkë, edhe të gjitha, të gjitha, thonë unë. E... Shashivari i zhvesh, edhe shashivari, apo? Po, është mojë, më polit. Po, ku jem bërë shashivari kapetanit, është një sekund dit. Po. Thash, a të ina me lëftuve? E kërë po, shashivari ti? Me telefonë, kërë thirë. A, së telefonë. Po, vish kush me lëftuve, vish ku me kam qelë telefonin. Të gjë. Po, thash, a ju ku këtë vesh, thash, u që kë ku këtë po, thash, vish mi zonë venët të punës, thash, u mja kajtë njënë në poplë të juja, po. Thash, kurën e kurës nuk kini me honë në bukën, thash, në korist të bukët, që të mërë në mërë, thash, ka pjo thonë. Dhe është tu. E, po, thash, ka zi bëjsh. Po, si, Aziz, nuk e ki. Shumë gjëna të ju për në ndëru, unë mi për të këforit, jenë ndryshu. Që s'kanë dhe qenë të jenë të tjiva. Ani. A e kuptonë? Edhe një për për ti, po, si, Aziz, po vjenë interesant me avdijen, adin? E pa të më thirë Osman Gega një herë atin. Po. Edhe mu më thirën. Po. Osman Gega tha që ta, unë tha ku jam tha për koma që po këllohu ta që po më thonë tërvi shoqa. Po. Unë tha kumë rritë tha flamurin, tha ti shka ki po haqi. Po. Unë ta shkërgjaka që unë e jam muti maj ma thash. Në kërë kushi. Me gjitha të kushin. Po. A u dhjera me që u konë inspektori lartë, trejnër. Qishjo? Veli kuqi. Po, mre. Veli a gjërë dhe kë këtina konga për kënevët, e ty shak i bua që konë të ishë kërë që fa konga së për kënevët. Po. Pa që janë ziz, onë qëtëta të njëtën, jëmë rokë me Nikola Ljubicicin për flamuar. Po, se di shti? Po, di, di. Se avdija vi që toa ka pritë unë e mi thonë që do fjarë. Në të lotë e nitën, u shikanis dhe mustratat në mezën e stoteta, dhe adin? Përshin? Po, në Përshin, me një motë marë, së 1918. Jo, përshin, përshin e tjo. Së më ki njohë të opas e aziz? O, e ti, tash më kujtot, vetëm nuk më kujtot. O, opas e aziz, unë e kom njës, opas e aziz. Tash për diqim ki baston. Opas e aziz, unë e jam, opas e aziz, se unë kom folë me teritorin e mezës. Nuk me pranon që më ka morë në biseda informative, informatike. Jo, po të nuk më kujtohet, herani, po s'ka problem. A drejtori i dytë, po të gjithë një shumë mirë kush jeti. Po, kuku për neve që jemi të ta hupë munin tonë, adin. Po. Vishë kena me hupë, tha. Që to mojë mërë, tha, shka po të tha, kena me hupë me temet, tha. Se tratarë, tha, pipojnë patriota, tha tratarë. Nëse humbe vërteta, humbe kuptohet, aje. Ani, faleminderit pi poplit shqiptar që komponu me mishe me shpyrët, a din? O, a di, që qo? Fol. Ata jenë individ. Jo, individ? Vërteta, ndëgjo, e vërteta, asë kur nuk mund të humbet. Edhe ti, vjen mirë që qenë ke mirë. Faleminderit. Vjen mirë që pëponoj ke, edhe duesh, pa që të të mëndësht, kur këthesh, të gjitha ato hullën poshtë për vërtetat. Se një të më kuptohet? Po, të kuptohet. Që e pavërtetaj kuptohet që shka vend kërpun. Vada?
kanë t'i zonë, që ta, bashkë që ta shë kanë bashkëpunuë. Po? Që ta jam apeta, jam t'i po unë në kretë. Kretë jam t'i po. Vo më vjen mirë që qenë ke mirë me shtë. Mirë e si ku të kësh. Falemdejtë. Telefonin e kije. Po, po. Që është në zonë jam. Urdo. Vishë për të mirë. Vishë për të mirë. Për të mirë i shumë. Falemdejtë për të mirë. Falemdejtë shumë. Pa përse, jo për si aziz. Mos brengos që e. Mos brengos se e vërtitë të delin shesh. Dere një më shkoj jetë ose? A mos që u bu. Po e është, të në shqyto që shtu një se të gjitha shka i ta të jenë të vërtita. Falemdejtë shumë. Edhe kërdo kur të kur të shë, e vërtita shka, shumë të humës.